kushtëzime, ashtu si sa të dhe ju që të ndalet. Në Via të Trasha është njoftuar për planin 7 pikës të kryeministrit Albin Kurti për heqjen e pjesëshme të tarifës ndaj mallrave serbe. Por një ditë pas bërjes publike të vendimit të partnerit të tij të koalicionit, kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa nuk ka një qëndrim pro e as kundër tij. Nuk po them që as e përkrahi dhe as nuk e përkrahi këtë që dha zoti Kurti. Mirë po, ka diçka që si pëlqeu Mustafës në prezantimin që Kurti bëri në një konferencë të ajtën broma. Është dashur që të shtrohet në qeveri, sepse vendimet publikisht ipen vetëm pasi që ti ketë aprovuar qeveria. Kapërcimin e krejt kësaj situate, akademiku e sheh veç në një mënyrë. Zgjidhja është vetëm duke ruajt partneritetin me SBA-t dhe me Bashkimin Evropian. Por edhe prej këtyre të fundit, Mustafa po kërkon harmonizim të qëndrimeve me që si pas tjas faktori juaj nuk po flet me një zë. Kjo për shkak të qëndrimeve të ndryshme midis emisarit Amerikan për dialogun Richard Grenell dhe krye diplomatit Evropian Borrell lidhur me heqin e pjesëshme të taksës. Por ash në rrezik koalicioni qeverisës shkaku i taksës. Kemi pas shumë sfide, kemi edhe këtë një sfidë, prandaj unë s'flasot për rrezikim të partneritetit, por flas për nevojën që ne tulemi, të harmonizojmë qëndrimet, edhe të gjejmë zgjidhjen më të mirë për Kosovë. Edhe Kurti një ditë më parë tha se nuk është rrezik për aleancën vetëvendosje LDK. Jemi të harmonizuar dhe jemi bashk, me çrast e theksoj edhe një herë që hapin në parë, po e bëjmë ne,